își ia muruga. Când rătuar njeri një palat, e kishtë ngrën deri në fundë rrugës, karën shirat, shëmur ajo pjesa që kalonin makinat, janë blokuar të gjithë makinat ndëja. Për këtë rrugë këtu, nuk jemi ankuar, po për të atë rrugën atë e ke gjykajt, ka vajtur disa herë Minella Nini edhe këta të tjerë të banen, edhe kanë thënë që do të regulojnë, por akoma nuk shpresojmë bëgjë të bëhet. Kjo ka qënë 2 muaj e plasaritur, po s'ka vajtë njeri, nuk ka qarë njeri kokën të vejtë, thoshe kjo rruga, kishë në ruta, i kishë në vërë një fije betoni, sa për të mbuluar atë kanalin, erdi puna sotu shëmë fare.